E pavarësisht situatës pandemike, politika e gjithë rajonit duket se nuk ka pushuar këtë verë. Greqia na ka rikujtuar pretendimet për ujrat territoriale dhe procesin e delimitimit me Shqipërinë. Turqia ka vënë në pa potencialet luftarake edhe mlefet në raport me vendet anëtare të BE-s edhe pretendimet që i shkojnë shpesh nga Ballkani. Mali i zi shkon në zgjedhje këtë të diel dhe faktorizimi shqiptar është në krye të përplasjes edhe në politikën tonë brendshme. Sa do të ndryshojnë balancat në rajon? A ka një fytyrë të re edhe pas zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, politika e Ballkanit? Marrim sot idetë e ish-ambasadorit të Shqipërisë në Kombet e Bashkuara, zotit Agim Nesho, i cili na bashkohet në transmetimin e ditarit. Mirëdita dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve për kohën, zotit Nesho. Po e nis komunikimin ton me procesin zgjedhor që e pret malin e zi këtë të diel, ku diskutim që për ne ngre krye dhe këtë herë është pa diskutim faktori shqiptar. Si ishin këto zgjedhje, sa vendimtare do jenë për perspektivën e malit zi, por edhe për ndikimin e rajon? Unë mendoj që këto zgjedhje në malin e zi janë zgjedhje shumë të rëndësishme, sidomos për situatën politike dhe angazhimin që ka mali i zi për t'u bashkuar perëndimit NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Për arsye sepse opozita në Malin e Zi gjithmonë ka shprehur tendenca pro-sërbe dhe në shumë raste, si në rastin e fundit, po manipulohet nga tendencat e kishës ortodokse e cila kërkon që ta kthej në një referendum popullor çështjen e ligjit të diskutuar para një viti të kaluar nga parlamenti i Malit të Zi për çështjet e pronësisë së kishës. Mendoj që është në një pozicion shumë të rëndësishëm. Këto zgjedhje janë zgjedhje historike që konsolidojnë zgjedhjen e të ardhmen e Malit të Zi. Prandaj në këtë pikpamje edhe faktori shqiptar relativisht i vogël në numër, por shumë përcaktues për arsye sepse lëvizet me disa deputetë majoranca në parlamentin e Malit të Zi. Çfarë parashikoni për faktorin shqiptar? Në fakt të bën përshtypje edhe thirrje të apelet e orëve të fundit që vinë nga politika shqiptare, ajo e Prishtinës zyrtare edhe e Tiranës. Shumica e thirrjeve kanë në qendër faktorin shqiptar edhe faktorizimin e tyre, sidomos pas zgjedhjeve e rolin që do të luajnë në ekzekutiv. Megjithatë, është kryeministri Rama, njëkohësisht edhe kreu i OSBE-s për këto muaj, i cili ka bërë një thirrje shumë bindëse edhe apel për të mbështetur Milo Djukanovic. Në sensin e parë, kryeministri Rama ka të drejtë, është një shprehje dhe një bashkëveprim i gjithë faktorit ndërkombëtar pro-perëndimor, pro-NATO-s, për të mbrojtur demokracinë dhe zhvillimet politike në Malin e Zi, ku dimë që edhe pak një periudhë më përpara ka patur tendenca për të rrëzuar edhe me gru shtetin, qeverinë legjitime dhe presidentin e Malit të Zi. Në këtë kuptim, unë mendoj që pavarësisht se zoti Rama kërkon në rolin e protagonizmit, duke bërë një thirrje të tillë të hapur, por ka është një thirrje drejt e cila mbron ato interesat të gjithë komunitetit të vendeve perëndimore dhe të ardhmes dhe perspektivës së Malit të Zi në këtë komunitet. Në këtë kuptim, të dy anët e politikës shqiptare kanë pikësynimet e tyre. Faktori shqiptar gjithmonë duhet jetë në mbrojtje dhe në favor të elementit shqiptar në të gjitha hapësirat të shqipforce në rajon dhe ne sigurisht duhet jemi në përkraje të legitimitetit dhe përkraje së këti faktori që të maksimalizoj të gjitha fitoret në vëndet ku ata jetojnë. Por në këtë rast, këtu është një element politik dhe këtu mendoj që ndërhyrja e zotit Rama, si që thash edhe më përpara me protagonizmin e ti për të treguar që është një faktor i cili drejton elementin shqiptar kudo në rajon, gjë që nuk është e vërtet. Unë mendoj në shumë raste që edhe ai mund të pengoj arritjen dhe maksimizimin e votës së shqiptarve për vetë politikën e ti të paqartë, të personalizuar dhe në shumë raste të gabuar në çështjet rajonale. Megjithatë, është një thirrje e drejtë dhe unë mendoj që kësaj thirrje duhet i bashkohemi të gjithë, për arsye sepse zgjedhjet e 30 gushtit në Malin e Zi kanë elementin e tyre të perspektivës
euroatlantike për rajonin. Ju, zotin Nesho, teksa ishini balancat mes faktorit shqiptar, ashtu si në Maqedoninë e Veriut, ka një lloj konfuzioni në ndarjet, edhe natyrisht një lloj përçarje që është e dukshme edhe në rastin e Malit të Zi. A besoni në një progres të komunitetit shqiptar, atje e kanë fjalën për progres të klasës politike në këto zgjedhje, çka ndoshta do ta bënte të ngjashëm edhe me rastin e Maqedonisë së Veriut, ku ata u bën përcaktues edhe morën disa dikastere të rëndësishme? Kjo varet nga numrat në politikë dhe sigurisht veprimi i elementit shqiptar në si një element shtetëformues në Maqedoni ka diferencë nga minoriteti shqiptar që ka në Malin e Zi. Fitoria e faktorit shqiptar në Maqedoninë e Veriut ishte një lëvizje politike e mirë menduar e BDI-s, u maksimizua në rezultatet dhe në kompromisin qeverisës, morën kryetarin e parlamentit, morën ministrin e jashtëm dhe u bën një faktor shumë i rëndësishëm në ecurinë dhe të ardhmen perspektivën e Maqedonisë së Veriut. Ishte një veprim politik i cili ndoshta i kritikueshëm në fillim për arsye sepse partitë shqiptare nuk duhet të garojnë në bazë të etnicitetit dhe forcës që përcaktojnë, por në bazë të ideve dhe atë që paraqisin. Të dyja këto të kombinuara shumë mirë, duhet të jepin rezultate siç ishte ai që u dha në Malin, në Maqedoninë e Veriut. Ishte një fitore e faktorit shqiptar, e cila duhet të tregoj edhe leksione për të ardhmen e politikës shqiptare, dhe unë mendoj që kjo gjë është për të përgëzuar dhe të shikohet me shumë interes. Zotin Nesho, le t'i kthejmë një shqetësimi më të afërt. Çfar ideje keni ju për rikthimin e debatit për delimitimin e kufive detar me Greqinë? Në fakt, nëse i referohemi polemikave të çështjes së miljeve, a mund themi se kjo është një drejtë e garantuar në konventa dhe jo çështje negociate, dhe a janë palët apo dokumentat përcaktues të atyre që njihen si kufit e kuq në negociat, në rast të një marrëveshje të mundshme të shpejtë me palën greke? Zakonisht çështja e debatit në lidhje me kufirin me Greqinë ka marrë nuanca politike nga vetë mënyra se si forcat politike shqiptare debatuan në lidhje me marrëveshjen e parë të qeverisë së kaluar Berisha në negocimin e demarkimit të kufirit detar me Greqinë. Që nga ky moment mendoj që politika shqiptare ka qenë shumë e paqartë, ka qenë një politikë e cila është futur në negociata, por nuk ka patur asnjë transparent. Dhe këto do të jenë pasojat të një personalizimi të politikës së qeverisë shqiptare në lidhje me Greqinë. Çështja e ndarjes së kufirit me detin është gjithmonë një çështje politike që ka ekzistuar në 7 vjet të qeverisë Rama dhe nuk ka marrë asnjë zgjidhje të caktuar. Situata e tanishme është një situatë kritike, për arsye sepse jemi përpara zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi një pikpamje të ndryshme të Turqisë, që është një imperial outreach, që kërkon që të zgjerojë hapësirat e saja. Të gjitha kontratat që ka bërë, sidomos ajo me Libin, për shfrytëzimin e hapësirave të detare të zonës ekskluzive ekonomike, duke mos respektuar rregullat dhe në të njëjtën kohë veprimet e palës tjetër të Greqisë në kontratën që ka bërë me Egjiptin ose edhe në shfrytëzimin e depozitave të gazit dhe të naftës në Mesdhe, duke respektuar ato që njihen si konditat e respektimit të kufirit të tij, të gjitha këto kanë krijuar një rritje të tensionit e cila duhet të negociohet, siç po i miren masa tani nga Gjermania, po edhe elementë të tjerë, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Prezidenti Trump ka bashkëbiseduar me presidentin Erdogan dhe me kryeministrin Mitsotaqi, dje në momentet e fundit. Kemi ministrin e jashtëm Gjermani, i cili do të vëjë të negocioj për të ulur tensionet midis dy vendeve antar të NATO-s dhe dy fqinjve të rëndësishëm të cilët përcaktojnë edhe politikat e Egjeut edhe të
Mediteranit. Zotin Nesho, me qënë se më përmëndët rastin turk, duat të mbetemi për pak sekonda këtu. Tek pozicionimi Turqis, kërkesat që ajo ka edhe sjelljen që ka manifestuar. Turqia pavarësisht provës së vazhdueshme të forcës që tenton të japi, sidomos në politikën e jashtme, duket si do të ketë një pozicion edhe një moment kritik, sidomos për balë blokut europian që atë shumë e ka neglizhuar. Tashmë ka një sinjal që vjen nga ministrat e jashtëm të BE-s, të cilët kanë vendosur të ridiskutojnë marrëdhënie dypalëshe të blokut me Ankaran zyrtare. Ju më përmendët negociatat e Gjermanisë nga njëra anë, edhe ndërhyrjen amerikane nga ana tjetër. A besoni se Turqia do të lëkundet nga pozicionet e saj? Sigurisht, to janë çështje negociate. Asnjëri nuk kërkon që të ketë një konflikt, sidomos konflikt të përmasave të tilla në Egje dhe në Mesdhe, dhe të gjitha forcat dhe fuqitë më dha do të përpiqen që ky konflikt të zgjidhet në mënyrë në bazë të një dialogu të frutshme, të dy palët të gjejnë konsensusin dhe të vazhdojnë politikat e tyre, por brenda respektimit të ligjit ndërkombëtar dhe hapësirave të nevojshme për të kryer, domethënë, dialogun politik midis tyre. Në këtë kuptim unë mendoj që do të ketë dhe ka tendenca, sidomos nga Turqia, për të përcaktuar gjithmonë hapësirat detare të Greqisë, gjë që nuk i ka pranuar prej shumë kohësh, ka tentuar më përpara duke quajtur një casus belli në qoftë se hapësirat detare të Greqisë, duke qenë sepse janë të përcaktuara nga një numër ishuj shtëmbëdha, nuk do të respektojnë limitimin e tyre në 6 milje, gjë që Turqia nuk e ka pranuar. Të gjitha këto, sidomos dhe tendencat për të shfrytzuar rezervat energjetike në detin Egje, do të bëhet për një luftë ekonomike afatgjatë për të siguruar interesat e tyre ekonomike. Në këtë kuptim, Turqia po tregon shumë e ashpër, është gjithmonë në ekspansion, gjithmonë brenda krijimit të ashtu quajtorës perandorisë së re turke, duke në shumë raste duke sfiduar edhe ato ligje të cilat për një periudhë relativisht të gjatë kohe kanë qenë prezente dhe janë respektuar nga palët në rajon. Zotin Nesho, këtu doja të dilnim, në qënë se konventat ndërkomtare, disa për tyre, janë regulatore edhe përcaktojnë pikat mbi, që janë edhe limitet e pretendimeve të palëve dhe në një vendim me kompromis. Atërë, si ka mundësi që Turqia vazhdimisht tregohet kaq agresive? Në rastin shqiptar, në rastin e pretendimeve greke, ne nuk e kemi këtë faktorizim agresiv, le ta quajmë, në momentin kur duhet dialogojmë ose të vëmë limitet, vijat tona të kuqe. Turqia ka dhe një forcë, sepse është një fuqi rajonale, dhe në lidhje me çështjen e detit asnjëherë nuk ka pranuar kushtet të cilat Komiteti Ndërkombëtar i ka vendosur gjatë gjithë kësaj periudhe, ose kufizimet që si Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe fuqitë e mëdha të kohës në vitet 30-40 i kanë vendosur Turqisë dhe Greqisë mënyrën e ndarjes së hapësirave detare midis tyre edhe më vonë. Të gjitha këto, Turqia tregon që kërkon që të ridimensionoj politikën e saj në përmjet akteve ndoshta me një politik të jashme më agresive, gjë që e tregoj si edhe në rastin e Libisë, ku preku dhe interesat e shumë fuqive të tjera perëndimore, si Francës, Italisë. Të gjitha këto tregojnë që Turqia kërkon, duke mos qenë edhe antar e traktatit të detit, pjesëtare, dhe nënshkruse e këti konvente ndërkombëtare të 82-shit, për ligjin për detin, në këtë kuptim bën presionet e saja për të cilat shikon se çfarë mund të fitojë në këto momente. Por të gjitha këto presione, duke patur edhe një qëndres për arsye sepse Greqia është një vend i Bashkimit Evropian dhe territoret e saja janë edhe hapësira të Bashkimit Evropian, sigurisht ka edhe përkrahjen e Bashkimit Evropian që është një fuqi
ekonomike tepër e madhe, shumë e rëndësishme, që mbron interesat e saj në zonën e Mesdheut dhe të Egjeut. Por mendoj që për të zhdukur këtë konflikt do të gjendet një mënyrë kompromisi nëpërmjet dialogut që sot e ka marrë përsipër Gjermania si fuqia më e madhe e Bashkimit Evropian. Zoti Nesho, a besoni se do të vlej i njëjti standard në zgjidhjen e një lloj klime të rënduar edhe mes Shqipërisë e Greqisë, pavarësisht se ne nuk pranojmë të artikulojmë si të tillë, duket se i kalojmë me qetësi episode si këto. A do të ketë një kompromis me ndërmjetësues dhe dialog, apo ne do të respektojmë ato që Greqia tashmë duket se i ka përcaktuar si vijat kushe dhe thotë se ja mbron edhe konventa? Greqia pretendon ato që politika shqiptare dhe ministria jashtme i ka pranuar në bisedat e para, mendoj unë, midis Kocias edhe Bushatit, për arsye sepse që në momentin e parë grekët janë shprehur që kemi një konsensus nga pala shqiptare për të pranuar 12.000 lek. Nuk është problemi i hapësirave territoriale të ndarjes së detit territorial, por janë të hapësirave ekonomike ekskluzive, të cilat përbëjnë ekonominë e të ardhshme të vendeve, dhe në këtë kuptim nuk është çështje sovraniteti, por ne duhet të jemi larg pamës që të negociojmë në mënyrë sovrane për të lënë edhe pasuri fëmijëve tanë Shqipërisë pasurinë e nevojshme në bazë të drejtave që neve na takon dhe jo në bazë të presioneve nga fuqitë të rëndësishme si që është edhe Greqia. Kjo vjen si rezultat të gjitha këto disakordime të arsye së politikës së jashtme të Shqipërisë e cila është pa një bosht, në shumë raste është përpjekur që në bazë të retorikës së saj për të treguar që jemi të barabartë me një fqinjë, ka te kaluar të drejta duke u futur në një lojë midis, në një rast midis Turqisë dhe Greqisë dhe duke bërë lëshime të caktuara për kompromisin e kohës. Këto janë një dështim total i politikës jashtme të kryeministrit Rama dhe mosgjidhja e këtyre problemeve është si konsekuencë i kësaj vije të përcaktuar politikës të jashtme që në shumë raste është personalizuar nga një person i vetëm i cili ndoshta nuk ka ditur se si të shfrytëzoj aftësitë intelektuale që ka vendi për të negociuar në proceste të tilla. Çështja e negocimit të ndarjes kufirit detar midis Shqipërisë dhe Greqisë mund të zbatohet shumë mirë, janë të gjitha ligjet dhe hapësirat për të negociuar që me Kombet e Bashkuara, me arbitrazhin ndërkombëtar, për të marrë ekspertë të huaj që neve të fitojmë atë që na takon në këtë marrëveshje. A duhet një marrëveshje tillë me Greqinë? Sigurisht që duhet. A janë hapësirat që lejon ligji që palët të pranojnë 12.000 lek? Sigurisht që janë palë, por në shumë raste, Shqipëria ka marrë pozicionin në fillim si pro-turk dhe tani duket që të gjitha pranimet e palë duket që janë në dëm të politikës shqiptare. Unë mendoj që kjo çështje duhet të bazohet në ekspertizën e ekspertëve më të mirë të vendit për të respektuar vendimin e gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, për të mos lejuar asnjë cënim të sovranitetit të vendit, por të jemi të ndërgjegjshëm që kjo nuk bëhet për çështjet të kufirit territorial, por bëhet për hapësirat dhe për prosperitetin e vendit në të ardhmen. Këtu ne duhet jemi larg pamës, të mos bëjmë negociata në favor për interesat të shkurtra të regjimeve dhe qeverive që janë në Shqipëri, por të shikojmë interesat e shqiptarve për një periudhë të gjatë në këtë luftë që sot është hapur më shumë se kur, jo vetëm në Europë, por edhe në gjithë botën. Zoti Nesho, unë ju falenderoj për këto minuta që ne dedikuat sot. Faleminderit juve.